kanalizimin. Përshëndetje Arta, linja për ju. Përshëndetje edhe për juve në studio Arben dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Aktualisht jemi këtu në rrugën 12 qershore 1999 në Pej, ku banorët po thonë se po kanë probleme me rrjetin e ujrave të zeza, e sipas tyre ani pse kanë bërë ankesa disa herë në komunën dhe nuk është ndërmarrë asgjë. Për më shumë do të na flas vetë banori i kësaj lagje. Përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Unë jam Elias Lika në rrugën 12 qershore 1999, saktësisht maja e Zez, afër pumpes. Kjo lagje në përpara nuk ka frekuentuar më shumë, tash është lagje e banueshme. Kemi problem me kanalizim, se sa vite. Kjo është nuk problem që është vazh vjet as i vjet, po është që sa. Lusim organet kompetente komunale, që të bëjmë një zgjidhje, një pastrim, sepse banorët po heken, gujë të zeza. Atëherë, zotri, do të të amundinim e nga tregu sa shtëpijën të lidhura në këtë rjetë të ujrateve të zeza dhe si ka qenë do të që nga fillime ka qenë kështu, apo ka qenë pak më ndryshe situata? Situata ka qenë pak më ndryshe. Këtë lagje kemi qenë për momentin këtu jemi 6 shtëpi që shijen, për dhe nëllë të jonë ndikur rafër 100 shtëpi. Tash krejt jonë të lidhë me këtë të zi, tash lusim organet kompetente të marrë me këtë qështi. A keni qenë në komunë për të parë dhe a kanë qenë pak të më po gjendjen si e këtu? Në komunë kam qenë parë dje, gjërtarën e arë nuk kam gjithë, kam qenë apet të një parë gjëvahire kërmendi qeku. Ajo ka thonë që do rregullohet diçka, ta shohim tash. Ndërkohë që këtu do të thotë sa është, po mendoj sa shtëpinë të lidhura saktësisht e që kjo, ka vetëm këtu 6 shtëpi që e përmenda apo diçka tjetër? Jo, jo, janë krejt shtëpit, prej pra lokalit Panda, që është këtu afër, edhe deri në alt pra te restorani era. Do të përmendot edhe paraprakisht diçka që po si problemet edhe gjatë rreshjeve të çiftit, sërish to ata këtu kërkojnë vëshime. Kur ka vëshime, këtë ujë nuk qarkullon hish në përgypa, po vetëm rjedhë në përrukë. Ndërka që do të të a keni bo pak të në fëmi të se diqka, a pasi për shumë që është për shumë pranë shtëpive, qëfar dëmë po usil sa këtësht familjarëve ose banorëve të saj pjese? Se në kjo si jelë shumë aromë të keqe, fëmijët nuk mund të lozin, as me dalë, dhe kjo, unë 2-3 herë e kom marë, e kom pastru vetë, po më nuk me se vjen era shumë e keqe. Ndërka që ku është saksisht ajo që vranë do të me një rrugicë pak më sipër, apo ku është? Kjo fillon që aty të përmbi pun pak, që aty është gypi, aty rjedhë, kur bjen rreshtet të mdhaj, aty blokohet, dhe krej fillon të qarkullon në për rrugë, dhe krej të vazhdon do në për gypa, ndikun në për rrugë, Ndërka që vranë do të që jeni të gjyru dhe me hapë një kanal ju vetë për me qarkullut pak të mpakuje, si është situata, kur e keni hapë, apo qëfar ka ndohë saksisht që jeni të gjyru me hapë? Rreshtet e shiut që ranë para një dy javë, e kom hapë se uj ka njës më rje, e kom hapë që aty buzë asfaltit, e kom hapë një kanal të vogën, sepse që është ka pas rreshtet në bëjë, që është ka mujtë me ndëpërtu në përgypa. Edhe të do të tashpo ndimën pak, ja, apo jo? Hajde, diku për ndimam, por eshtë të mëdhaja ku për fillojnë, ajo për blokuat apet. Dhe gjdo moment jemi si të rëzikun për i ernave. Hajnë dyre që. Hajnë dhe për juve. Atëherë, Arben, du thotë, ne ka që kishim nga kjo lidje direkte, nëse nuk keni do një pytje për zotriun, unë për kalloj linjën të kjo në studio. Falenderit shumë, Arta, në linjën me pamin, në faktë të mbyllim me pamin nga peja, natyrisht jo nga pjesa më dhe pukur e pejas, kjo problemi me kam përshtimin kanalin e hapur, këtë duhet tjetë kolektori ujrave të atmosferik, nuk besoj që është kanalizim, për dikush i ka derë dhe ujrat të zeza, se që do të ta qartësoj me komunë, me dërshojmë se që fa pëndodhë atje. Ka e saj